Franța. Atëherë, nga një analizë në një reportaj që kam parë para disa vitesh, që kam riparë gjithashtu së fundmi, ka një problem demografik që shtrohet si pikpyetje. Si komunitet, po themi muslimanët e Afrikës Veriut, por edhe ata të lindjes mesme, kanë si praktik bërjen e më shumë se sa një ose dy fëmijëve. Okay. Po themi shkojnë deri në shifrën 8, ë? Okay. Po themi në krimin e familjes. Po. Ndërsa një europian, një francez, praktikisht me zor bën një. Okay. Që që nga ana demografike përbën një në progresion, po themi, në vitet që do vinë, mendohet me një përlogaritje që ky komunitet do jetë shumë i rëndësishëm në numër se sa vetë francezët. A pra, ti thuaj që në një 10 vjeçar, le të them, marrim rastin në raporte. Mbas 10 viteve ne do të kemi një komunitet më të fortë në Francë, një komunitet më të madh të besimtarve musliman sesa vet francez. Francez të cilët janë laikë, se mos t'i ndajmë francezë jo francezë, se mbas 10 viteve dhe ata qytetar francezë quhen. Po, pikërisht, por ta kanë fjalën, më tepër e kanë fjalën ke pjesa e pjesa kulturore. Okay. Pra, nga ana kulturore, ky shtet është, po themi, në rrezik dhe e quan, sikur nuk e ka më luksin, që t'i bëj gjërat më me tolerancë të tjerë, por duhet marrë vendime radikale, sepse vetë kultura franceze është në rrezik. Okay. Interesante. Hoxha thot që është... Po, Hoxha është thotë që është e zmadhuar. Ja ti marrim një opinion edhe diputat. Kemi për te kanalit La Manche është ai një i tillë është i vajtur në Francë, në Londër. Sadiq Khan që është kryebashkiaku i Londrës. Po. Por mos thonë kryeministin tash muajt e fundit, ë? Pra është pak sa e egzageruar kjo. E tepër në kuptimin e një lloj pushtimi. Është trendi viteve që po vinë. Jo, po në Francë i mshojnë më shumë kësaj, pra një friksim edhe numerik, por e thotë tash këtu do të importohet me pahir, edhe numerikisht, por edhe kulturalisht dhe ndoshta edhe fetarisht një po them evazion, një pushtim i Francës dhe do të. Dëgjoj, në pushtet, në pushtet janë qytetarë në fundit. Kryebashkiakja e lagjes ku unë jetoj, quhet Rashida Dati. Pa. Rashida Dati vjen nga një familje marokene, e okay, ardhur, do me thëmë prindrit e saj, kanë ardhur në Francë, është një nga personat më të integruar dhe ka pasur një evolucion në fushën politike, dhe është një nga personat më të dashur për francezët, për vetë francezët. Por ama, Rashida Dati në asë një moment, nuk ka shprehur, po themi, asë një element të kulturës që nga ajo vjen. Pra, është një person tërsisht integruar me vlerat po dhe nuk arsye që ajo mund ta, kujtim, ta fshi. Pra, ndoshta nuk do mbi të njëjtin vlerësim, nëse ajo do të kishte shfaqur elemente saj apo jo, Egla. E njohim shumë mirë sepse është kryebashkiaka jon, ka një përqasje shumë moderne.